Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Shumë po dëgjoj edhe shumë po shoh, sidomos ty Andrea, të bëj të tag këtu, që thonë që Efi ka një pëlqim jashtë. Keni shumë të drejtë që Efi e ka dikë jashtë programit, dikë që e ka pëlqimin e asaj më të madh. Dhe unë do t'ja tregoj, kërkoj ndjesë Efit, po të gjithë që do bëj, por kjo është pëlqimi Efi! Dhe askush nuk do t'a zëri vendin e ti, më vjen keq, unë edhe për ty Sami. Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona.